السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفران ريم أتام ريم بتين ديم لفالك الكريم صلوات الله سلامة بين أميرت صلى الله عليه وسلم الدربي. أنا دبوشة. إيش بس أكيم يبريت دوك إيث دوك لفيس دوك أكيم يبريتي إن ذن أبين أتا نبرشكال أبو دهون كوجين أبو كويمي دوك يبونو أنا بوشة بنشم جور. بدلين بي إن وتموشرة. عند هذا في على أورتت إن دبوشة بين ما شم زجورم سأينت أمبوشرة أشتو أشت أذا من يرزت وتم يرزت من منجة بوشة بين جورم عنداي دهوت مص أبان بريأتورة كا ينتقتيل ذا مص هم كوهن دوك دباتور متى أشت أورتيت سديتورية أبن يريون تأورت أبن يريون مودست ديتورية نوك أبن تجورم شم بور فول في الترالة بور مبيش دو مبلير عنداي پیغمبري صلى الله عليه وسلم Fjallët e tia që i ka thonë janë të numruara dhe po janë fjallë për mbledhëse. Kështu edhe djetartë e pjekur, e urtë, rralë flasin për kër flasin godasin, kër flasin jaqëllojnë, kër flasin fjallë atyre mbetit e regjistruar. Na kemi jo rasisht shumë fjallë të urta, të agjallarëve dhe djetarëve të pleqë tonë të urtë që Allah u ka thonë dituri dhe ata me diturin e tyre kanë folë rralë e për malë, rralë e me vendë. Kurse sot e shohim si dikuri, do më thonë, shumë njerës, të papjekur në diturit, papjekur në jetë, do të pa avansum, pa dhonë shemull të sukseseve, ata dalin edhe bëjnë zhurmë, flasin vazhdimisht, unë dëgjohet zëri vazhdimisht, shkuajnë dhe postojnë vazhdimisht, interneti va ka mundësu se cilit mundësin për të forë dhe për të thonë gjera, pa e verifikua a është e sakt, apo nuk është e sakt. Andë endet boshe, bëjnë ma shumë zhurmë se endet e mushëra. Kjo është e vërteta, por, ne duhet shkem të endet e mushëra se për tyre fitojmë, tek ato e marim ushimin dhe e marim bereqetin, duhet i gjejmë endet e mushëra, kokat e mbushura, zemat e mbushura me iman, me dituri, me përvoj, me urtësi, për tyre të marim atë që na bën dobi në dunjën herët, e mos të vrapojmë pas zhurmave të ndryshme që i bëjnë politikanët, i bëjnë showmenët, i bëjnë artistët e ndryshëm, mos vrapojmë pas zhurmës të tyre, vrapojmë pas enve të mbushura, të urta me besim dhe të dobishme me përvoj që këto të tregojnë rrugën e sakt edhe rrugën e duhur në jetën tonë dhe normalisht fitojmë lumturi dhe harrejnë këtë botë, po të fitojmë gjithashtu edhe shpërblimin pas djegjes tonë. Të këtill të bëhemi, inshallah, Zoti ju shpëlbojë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.